Ndërsa vion agendën e takimeve të ditës çështja e betejës me Federatën Shqiptare të Futbollit, mbetet kryefjale e kreut të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Nga zyra e tij në bashki ku priti ekipin olimpik shqiptar, Veliaj tha se betejë e sotme me Federatën Shqiptare të Futbollit bëhet që të jepet mundësia talenteve të reja në futboll që të shfaqin aftësinë e tyre. Nuk besoj Denit i ka thënë njëri paguajnë 100.000 euro që të shkosh me ekipin olimpik, apo jo? E pra, atëherë s'do të ndodhi as futboll. Në qovë se kemi të rinjë si Deni që duan të luajnë futbol dhe janë më të mirët, du të jepet shansë të aveshin fanelin kuqezi, pa kaluar në për këto shëmtit banale që ne kemi 20 vite që i dëgjojmë. Dhe shembulli i Kokshit, i Komitet Olimpik Shqiptar, është fakt shembulli ideal. Çfar ndodh, kur ka energji pozitive, kur hapet loja, kur ka fair play, kur ka gar, ku fiton më i mirë, kur çdo gjë është transparente dhe ku trimve, jo vetëm që s'u kërkohet paguajnë haraç, por përkundrazi. Çfarë mund bëjmë ne që të shkëlqesh ti? Ekipi olimpik që u takua me kryebashkiakun Veliaj pritet të nisë drejt Pekinit, ku do të zhvillohen lojrat dimrore. Veliaj tha gjatë takimit se ashtu si Federata Shqiptare e Futbollit, edhe dikur Komiteti Olimpik Shqiptar ishte i mbyllur, pasi nuk pranoheshin të rinjt dhe nuk lejohej bashkëpunimi, kurse sot gjërat kanë ndryshuar.